Ju përshëndes të gjithëve të nderuar zonja dhe zotrinj, ju uroj mirëseardhje në Byro Politike këtu në abcnews. Pa dyshim që situata e pandemisë së COVID-19 vazhdon të jetë fokusi i gjithë shkaje. Do të përpiqemi mbrëmjen e sotme të flasim pa dyshim për situatën e këtij virusi, por do të shohim edhe çfarë po na shkakton në aspektet e tjera të jetës. Duke nisur së pari me ekonominë, do të kem pas pak në lidhje të drejtë për drejtë profesor Selami Xhepën. Më pas do të kem në studio mjeken kardiologe Daniela Teferiçi për të marrë disa këshilla për gjithë ata njerëz të cilët vuajnë nga problemet kardiake dhe që janë një nga shtresat më të rrezikuara nga koronavirusi, sepse për ta edhe mund të jetë fatale. Duhet të kenë një kujdes të veçantë, do të kemi mjeke në studio për të diskutuar. Më pas, në pjesën e tretë e emisionit, do të flasim për situatën e arsimit në vend, mësimi online, vendimet më të fundit të Ministrisë së Arsimit për mënyrën se si do të rikthehen maturantët për gati 3 javë në shkollë, më pas do t'i nështrohen edhe provimeve të maturës, pritet një vendim për universitetet ditën e nesërme nga kryeministri Edi Rama, por të shohim se cili është impakti dhe sa rëndon tek nxënësit e gjitha kjo situatë. Ndërkohë që do të kemi lidhje të drejtë për drejta me New Yorkun, Londrën, me Francën për të parë situatën, për të mësuar edhe lidhur me risit sa i takon testeve për cilat po punohet për të patur teste sa më të shpejta, por për atë mbi të gjitha që presin të gjithë për një vaksin për t'i dhënë fund një herë mirë këtij virusi në mbar njerëzimin, natyrisht dhe kësaj sëmundje që sikurse është deri tani ka shumë paqartësi dhe mund të na shoqërojë për një kohë të gjatë. Profesor Selami Xhepën, kam lidhje të drejtë për drejtë në këto momente. Profesor, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni në abcnews mbrëmjen e sotme. Janë marrë njësër vendimesh, njësër masash deri më tani, ndërkohë që institucionet më të larta botërore sa i takon financave ngren alarmin se Shqipëria është një nga ato vende që rrezikohet dhe jo pak për shkak të nivelit ekonomik që kemi, për shkak të krahut të punës që kemi, për shkak se u goditëm 2 radhazi në një hark shumë të shkurtër kohor, madje së fundmi pas fondit monetar ndërkombëtar, dhe Banka Botërore flet për një ulje deri në 5 deri në 7% të rritjes ekonomike në vend. Si e shihni ju së pari këtë situatë? E vërtetë është, mendoj që prej kohësh të gjithë ne që kemi folur deri tani dhe besoj janë bërë një numër i madh debatesh dhe le themi komentesh lidhur me zhvillimet në fushën e ekonomisë dhe besoj që të gjithë jemi dakordsuar në pikën që gjendja e ekonomisë së vendit do të jetë shumë më e rënduar dhe në fakt vlerësimet kuantifikuese që kanë sjellë Banka Botërore dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar flasin për një rënje që është goxha e thellë. Është një rregull normal që ekonomitë e vendeve të varfra, ekonomitë e vendeve më të parapambetura, pra e kanë më të vështirë që të përballen me sfidat kësaj natyre dhe në përgjithësi ka një goditje disproporcionale. Jo vetëm vendet e varfra, por edhe brenda vendeve të varfra stresat, nevojësish dihet, kanë krizat si thua, godasin më me forcë dhe më me ashpërsi. Kështu që nga kjo pikpamje mendoj që nuk kanë në gjë të re përveç faktit se në qoftë se kriza do të vazhdojë pra siç thuhet deri në muajin qershor apo muajin korrik, rezultatet e kësaj goditje ekonomike do të jenë tepër të forta. Fatkeqësisht për Shqipërinë, Shqipëria bashkë me Kosovën duken 2 vendet me goditjen më të fortë dhe madje Shqipëria akoma me një rënje më të thellë prodhimi që mund shkojë edhe deri në pothuajse gati 7%. Banka Botërore nxjerr një detaj, një nga shkaqet, edhe çështjen e vetë punësimit ose informalitetin që sipas saj është në masën 61%. Jemi në fakt në këto kuota të informalitetit? Absolutisht. Shiko, struktura e ekonomisë së vendit është, ne kemi diskutuar disa herë këtë temë, që Shqipëria ka një strukturë ekonomike të prapambetur, është një ekonomi arkaike, pra nuk është një ekonomi e digitalizuar, një ekonomi që ka një shkallë të lartë sofistikimit, përdorimit teknologjive. Ne po ta shikoni, kemi bujqësinë, kemi ato fasone që vazhdojnë edhe akoma që paraqesin disa probleme dhe aktualisht, të cilat janë industri të vlerës shumë të shtuar ose të fjala vjen industritë e minjerave, etj. Lëndëve të para, pra nuk është se kemi një bazë industriale, një bazë manufakture, le të themi të sofistikuar dhe punësim formal dhe
dhe që përpasoj ekonomia mund të ishte më e mbrojtur nga këto llogoditje. Kështu që kjo lloj strukture arkaike ose disi primitive që ka ekonomia e vendit, sigurisht që e bën atë më vulnerabël. A kemi në aktualisht në aspektin ekonomik, ndërsa në aspektin social jemi më keq edhe për faktin se një nivel i lartë i papunësisë i punësimit ka qenë informal. Dhe për pasojë e gjithë kjo masë shoqërore është lënë jashtë çdo lloji kujdesi dhe mbështetje sociale. Profesor, a mund thuhet në këtë moment se ne kemi të ndjeshëm, të dukshëm shkputjen e zinxhirit ekonomik, dhe nuk po flas për një shkputje të zinxhirit ekonomik momental ose fragmentar, por në afat gjatë, sa mund të rikuperohet? Shiko, kjo do të varet shumë edhe nga fakti se kur Europa do të fillojë që të shlirojë, si thua, gjithë zinxhirin e tyre prodhues, sepse pavarësisht që Shqipëria nuk ka në shkallë të lartë të integrimit për qenë sinqert në zinxhirin global të supply chainit për atë të furnizimit dhe të prodhimit, përsëri fakti që një pjesë e rëndësishme e lëndëve të para dhe tregjeve janë me ekonomitë e rajonit dhe kryesisht me Italinë flas apo me vendet e tjera të Europës, sigurisht që sjellja e këtyre tregjeve sigurisht që do të ketë rëndësi edhe për faktin se sa shpejt Shqipëria do të adaptohet në këto tregje. Mendoj që paktën ne mund të presim që në gjysmën e dytë të këtij vitit mund të ketë një rikuperim, besoj edhe një fillim i një aktiviteti më normal ose shkuarjes drejt një lloji normaliteti të ri dhe duhet të theksojmë, pra kemi një new normal, pra nuk mendoj që do të kemi një kthim tek sistemi i tjetër, një normalitet i ri që do të nënkuptojë një sistem të ri të organizimit të veprimtarisë ekonomike, sepse rregullat për mbrojtjen e shëndetit në punë të njerëzve do të jenë gjithnjë më të forta dhe do të jenë për herë të forta. Kështu që profesor, sa i takon frenimit të konsumit, që për këto javë është i kuptueshëm, por ka një pikpyetje të madhe edhe me rinisjen e aktivitetit ekonomik, me rihapjen e bizneseve, sa të prirur do jenë njerëzit të konsumojnë, përveç atyre që janë jetike të përditshmes, pra ushqimit. Sa mund të marrë guximin një qytetar sot në këto kushte dhe me këtë pasiguri të investoj, qoftë edhe për banesën e vet, qoftë edhe për të zgjeruar biznesin e vet? Është vërtet, modeli i sjelljes konsumatore dhe unë mendoj që në fakt prej kohësh në Shqipëri ka filluar të ndryshojë, duhet jemi të sinqertë, duke filluar që nga tërmeti, njerëzit kanë filluar që të rrisin kursimet e tyre në mënyrë që të rikuperojnë dëmet apo në mënyrë që të përgatiten për të papriturat e tjera të ardhshme. Kështu që kjo nuk bën gjë tjetër veç se është një goditje dhe më shumë që për ta konsoliduar këtë lloj sjellje tipike të konsumit. Mendoj që gjithnjë më shumë qytetarët do të jenë shumë më hezitues. Po? Kemi i blokim të linjës në moment? Po, besoj do rilidhemi shumë shpejt me profesor Selami Xhepën. Është edhe moti pak i pafavorshëm për internetin mbrëmjen e sotme. Jemi detyruar prej javësh tashmë që me shpërthimin e epidemisë së koronavirusit në vendin tonë dhe pas gjithë rekomandimeve dhe urdhrave madje të dhënë që t'i realizojmë gjitha intervistat online, pra përmes Skype-it, mund të marrim vetëm nga një të ftuar në studio, jo më shumë, për të ruajtur distancën, për të ruajtur sigurin, dihet tashmë. Do doja të vazhdoni bisedën me profesor Xhepën për arsye sepse situata ekonomike në vend është ajo që shqetëson shumë përveç pjesës së virusit që natyrisht frikson, por që duke se gjendja po shkon pak a shumë drejt stabilitetit për shkak të numrit më të lartë të çrëruarve sesa numrit të prekurve, pavarësisht se linja e prekshmërisë nuk është edhe kaq e qartë, herë kemi ulje dhe herë kemi ngritje. Po, profesor, jemi rikthyer, po? Pra, ideja është që do të kemi për një periudhë relativisht të gjatë kohë, do të kemi një ndryshim të rëndësishëm në sjelljen konsumatore, gjë që do të bajë një kërkesë të dobët në vijimësi për madhra dhe për shërbime. Për më tepër që tregu i Shqipërisë është një treg shumë i kufizuar, është një treg i të kurrur, është një treg i rrudhur shumë, me një fuqi blerëse të ulët, dhe përpasoj në qoftë se ne nuk do t'i japim një stimul të fortë, le themi reaktivizimit të prodhimit dhe të konsumit, mendoj që ekonomia do të vazhdojë që të zvarritet për një periudhë relativisht të gjatë kohe. Për te fakti që edhe Banka Botërore thotë që Shqipëria mund të rikuperohet më shpejt, por unë personalisht kam dyshime serioze për këtë konkluzion, sepse dimensionet e tregut tonë prej vitesh janë drejt kurjes
gjithnjë më të madhe. Në rast se flasim për sektor që do të preken më shumë, paka shumë ne kemi diskutuar dhe paka shumë gjithë sektorët do të preken. Nga do kemi ne humbje më shumë edhe kjo është e qartë. Pikë pyetja është kush mund përfitoj në këtë situatë. Se dihet që në situata të rënda ka lindi gjithmonë ide të rejat ose inovacionet cilat mund përfitojnë, apo jo? Absolutisht. Ato që janë inovator, ata që arrin të kapin si thua atë momentin, dhe në përgjithësi këto janë firmat e teknologjisë, në përgjithësi gjithë industritë e reja, industritë e teknologjisë, industritë e përdorimit të sistemeve sofistikuara të prodhimit. Mendoj që këto do të jenë gjithmonë ata që arrin që të orientohen më shpejt, ndoshta edhe në këtë ndryshime që mund ndodhin në rialokimin në gjithë të zinxhirin global, sepse besoj që do të ketë rialokime. Fakti që le të themi ka patur probleme serioze në sistemin e tregtisë ndërkombëtare, mendoj që do të diktoj edhe kjo rialokime të manufakturës në nivel global. Kështu që mund të jetë dhe një oportunitet, fjala vjen për Shqipërinë, në qoftë se le të themi që sektor të caktuar apo bizneset të caktuara apo linja të caktuara prodhimit të manufakturës mund të kërkojnë që të rialokohen drejt vendeve që mund të jenë më të sigurta. Kështu që nga kjo pikpamje Shqipëria mundet të ketë gjithashtu edhe oportunitete pozitive për të ardhmen, por kjo i përket si thua një afati të mesëm, nuk është një çështje afatshme. Profesor, ne kemi folur shumë për fasonët, në fakt më shumë jemi fokusuar të flasim për një tjetër problematik për shkak se kanë mundësinë më të madhe të infektimit, janë shumë njerëz që punojnë, janë mbi 100 zakonisht në këto kompanitë fason që punojnë, pagat, po, ka edhe mbi 500 normalisht më të mëdha, po përmend ato më të voglat, zura minimalen, janë punojnë që paguhen më pak normalisht në Shqipëri. Kanë kushtet më të vështira, por ama industria fason ka edhe riskun më të madh të falimentimit dhe kjo për shkak të atij zinxhiri ekonomik që ne folëm pak më herët, sepse nuk varen drejt për së drejti, nuk luajnë me prodhimin dhe me tregun e brendshëm. Pra luajnë me tregun e jashtëm, plotësojnë porositë të tregut të jashtëm zakonisht. Çfarë kosto mund të kemi nga kjo? Si në aspektin e ekonomive familjare, pra të varfërisë, të papunësisë, ashtu dhe në aspektin e përgjithshëm ekonomik? Fatkeqësisht, të gjithë ata që janë të punësuar në industrinë e fasonit, në pjesën më të madhe të tyre jetojnë në fakt në varfëri, pavarësisht nga fakti që marrin një rrogë në fund të muajit. Kështu që ngelja pa punë, fjala vjen apo rritja e papunësisë për këtë shtresë sigurisht që do të ishte edhe një goditje edhe më e fortë. Unë mendoj që industria fason sigurisht që ka luajtur një rol të rëndësishëm si amortizator social në Shqipëri, por personalisht unë gjithnjë kam konsideruar që Shqipëria nuk mund ta bazojë zhvillimin e vet tek industri të kësaj natyre. Sigurisht në kontekstin aktual dhe duke patur parasysh që kjo përbën një peshë të rëndësishme për ekonominë e vendit, ka një kontribut të rëndësishëm në punësim, pavarësisht që është punësim jo cilësor dhe punësim në një farë kuptimi edhe varfërus, por për kontekstin që ne po kalojmë sot, përsëri është më mirë që këto ndërmarrje të ndihmohen, të mbështeten në mënyrë që punëtorët të kenë mundësitë që të vazhdojnë. Nga ana tjetër, unë mendoj që vetë industritë e fasonit duhet që të jenë kujdesshme për ndjekur protokollet e shëndetit, sepse protokollet shëndetësore për mbrojtjen e shëndetit në punë të punonjësve janë shumë kritike për kthimin në normalitet, jo vetëm të kësaj industrie, por dhe gjithë industrive tjera, sepse në rast se fjala vjen do të krijohen vata të reja të epidemisë, atëherë kjo do të thotë një rikthim i gjithë shoqërisë shqiptare përsëri në një sistem karantinimi, e cila do të kishte pasoja shumë herë më serioze për jetën ekonomike dhe sociale të vendit. Do të vlente injektimi monetar nga ana e shtetit, nga ana e qeverisë në këtë lloj industrish, e para dhe e dyta, ka vlerë realisht, po të kemi parasysh se sikurse e tham, tregun e kanë jashtë? Sepse kanë përshtypjen vuan nga mungesa e tregut më shumë në këto moment, apo jo? Ato në dijenin time dhe me aq sa e di, në përgjithësi ato kanë edhe kontrata afatgjata, sigurisht që kanë ata që janë duke ose kanë qenë në proces të nënshkrimit të kontratave të reja, por ata që kanë kontrata afatgjata, sigurisht që kanë probleme sepse edhe pritësit e mallrave atje, apo porositësit e mallrave kanë probleme dhe ata me likuiditetin, gjendja e biznesit është gjithandej një lloj, mos mendojmë që ne jemi më keq dhe ata janë më mirë. Në fakt edhe ata kanë probleme me pagesat, madje në dijenin time dhe sipas informacioneve që kam, atje vetë kompanitë kanë aplikuar, si thua, klauzurat ligjore të ndalimit të pagesave për shkak të situatës së jashtëzakonshme, kështu që është një klauzulë ligjore që ju jep atyre të drejtën të mos kryejnë këto lloj pagesash, dhe nga kjo pikpamje shumë prej këtyre operatorëve ose të paktën disa operatorë
nuk mund të marr përsipër të flas dot në mënyrë të saktë eksakte, por ka di plot episode të kësaj natyre që kanë kryer, si thua, prodhimin, e kanë dërguar furnizimin dhe praktikisht kanë ngelur pa shtyr dhe pa marrë, si thua, likuiditetin mbrapsht. Kështu që ky problem në gjithë këtë zinxhir është një problem që mendoj që ka nevojë që të mbështetet. Dhe në këtë kuptim unë mendoj që mbështetja me likuiditet sigurisht që do t'i ndihmonte këto operatorë për të kapërcyer këtë lloj momenti situate. Por nuk bëhet fjalë për të mbështetur, si thua, bizneset të cilat janë falimentuara apo janë do që s'kan perspektivë. Po ato që janë në gjendje pune dhe që kanë këtë lloj problemi, pra problemin e paaftësisë paguese që krijohet pra për shkak të mungesës likuiditetit, unë mendoj që kjo duhet ka nevojë për të mbështetur. Dhe në fakt këto janë masa që janë marrë në gjithë ekonomitë e vendeve të tjera. Pra linjat e kredisë që janë dhënë kanë synuar së pari që të mbajnë në qarkullim ekonomik apo në veprimtari ekonomike sipërmarrjet, duke mbështetur mbajtjen në punë të këtyre punëtorëve dhe ku shteti ka subvencionuar edhe pagat deri në 70% apo 80% në shumë nga këto vende. E qartë. Ndërkohë, bankat shqiptare, bankat e nivelit të dytë natyrisht, në gjithë vështirësitë ekonomike apo krizat ekonomike që ka kaluar vendi nuk ka qenë të prekura, këtë duhet ta pranojmë, kanë kapital të mirë për nivelin e Shqipërisë, por sa rrezikojnë në këtë moment në rast se situata do të zgjatet dhe si ndikon falimenti ndoshta i bizneseve të ndryshme në këtë situatë? Tek bankat flas. Është vërtet që bankat në përgjithësi në Shqipëri janë të mirë kapitalizuara, pra problemet e sistemit bankar me likuiditetin nuk kanë qenë evidente. Nga kjo pikpamje, po të marrem si segment të industrisë në vend, sistemi bankar në Shqipëri është i konsoliduar dhe mendoj që është në gjendje që ta absorbojë dhe goditje të forta. Sigurisht që kjo nuk mund të thuhet ndoshta për gjithë sistemin, por sepse kjo varet shumë edhe nga shkalla e përkeqësimit të gjërave në të ardhmen, pra nëse vërtet do të kemi falimentime masive, mendoj që sistemi bankar në Shqipëri ka disa rregulla të mbrojtjes ndaj ekspozimeve për rrezikun e kredisë, që do të thotë rreziku i kredisë nuk duhet të jetë i përqendruar, pra qoftë nga pikpamja e industrisë, qoftë tek investitori individual, dhe nga kjo pikpamje shpresoj shumë që rregullat e kujdesit dhe mbikëqyrjes kujdesshme të funksionojnë në këtë rast. Sidoqoftë për shkak të natyrës dhe të karakterit që ka kjo krizë, që është e gjithë shoqërisë, pra nuk është një krizë sektoriale, nuk është një krizë e një biznesi të caktuar, por është një krizë e të gjithë sistemit ekonomik dhe shoqëror të sotëm, mendoj që nevoja për të përballur do të kërkojë mbështetje dhe instrumenta të fuqishme të ndërhyrjes, qoftë nga autoritetet e qeverisë, por njëkohësisht edhe nga vetë banka qendrore. Pra bankat qendrore duhet të jenë gjithmonë ato, si thonë në termat e ekonomistit, lender of last resort, si hua dhënë si radhës fund, për shpëtuar sistemin në mënyrë që të mos kemi kolaps sistemi, sepse për ndryshe pastaj pasojat do të ishin të paimagjinueshme. Meqense jemi tek bankat, profesor, dhe meqense u dha një lloj ndihme për shumë kreditorë që mund ta shtynin pagesën e këstit kredis deri në 3 muaj, ka një lloj paqartësie nëse shtyhet kredia dhe kërkohen interesat, apo çfarë ndodh me këto? Mund të ishte vepruar pak më ndryshe, gjithmonë pa vënë në vështirësi sistemin? Në fakt, unë mendoj që ngrirja e kredisë, ose shtyrja, pra fati do thot shtyrja, do thot ngrirja e marrëdhënies kontraktore midis subjektit privat dhe bankës, mendoj që është një lehtësi, sepse në kushtet aktuale, pra kur, siç tham, biznesi nuk po funksionon, duhet të paguaj edhe këstit e kredive, të paguaj edhe taksat e tatimet, të paguaj edhe punëtorët, pa arktuar asnjë gjë dhe pa prodhuar asnjë gjë, mendoj që edhe institucionet e bamirësisë do ta kishin të pamundur për ta përballuar një situatë kësaj natyre. Kështu që ngrirja e kësaj lloji marrëdhënie mendoj që ishte pozitive. Sigurisht që kjo bëhet me pëlqimin e bankës, sepse në analizë fundit të dy janë subjekte private, të dy janë me të drejtat barabarta në treg, por mendoj që ka patur një mirëkuptim sepse është dhe në interesin e vetë sistemit bankar që të krijojë lehtësi, që të krijojë komoditet, sipërmarrje në fundit marrëdhënia e biznesit me bankën është marrëdhënie partneriteti afatgjatë. Kështu që është në interesin e të dy palëve për të parë, si thua, vazhdimin e kësaj lloji marrëdhënie në terma sigurisht më të buta. Shpresoj që kjo, duke qenë një moment për të
rinegociuar apo të riskeduluar, si thon, termat edhe njëherë të kredive, mendoj që mund shërbesi një moment edhe relaksimi, edhe për probleme që mund ketë vetë biznesi, por njëkohësisht edhe për të shliruar bankat. Nga ana tjetër, fakti që Banka e Shqipërisë është një ndërmjetësuese në këtë proces dhe që me rregullat e veta të mbikëqyrjes e lehtëson, si thuash, atë problemin e kredive jo performuese, sepse edhe ky do të ishte një problem serioz. Mendoj që kjo do të e bën këtë lloj mase efektive dhe në gjykimin tim e bën pozitive. Por Profesor, kjo është një masë shumë e kufizuar, sepse ajo që kërkohet një ndërhyrje më e fortë me likuiditet në mënyrë që të garantohet vimësia e biznesit për një periudhë relativisht gjatë kohe, jo vetëm thjesht për një periudhë 3 muajore. Profesor, pati një rritje të inflacionit, sidomos pas javës së dytë të karantinimit, të izolimit dhe të mbylljes së gjithçkaje në vendin tonë, që duket se në ditët e fundit po rikthehet sërish dhe po shkon tek kuotat ku ishte. Çfarë ndodh në fakt? Sepse nuk mund thuhet në këtë moment që ka ndonjë qarkullim të madh të monedhave të huaja në vendin tonë. Shiko, ecuria e tregut, le themi, e çmimeve në përgjithësi nuk është se ka patur në përjashtim të tronditive të forta që ndodhen në momentin e parë dhe që mendoj që janë të kuptueshme, është një sjellje normale që ndodh jo vetëm në Shqipëri, por ndodh edhe në gjithë vendet e tjera të zhvilluara. Kështu që fakti që ky anormalitet po shndërrohet në normalitet i ka ndryshuar dhe sjelljen njerëzore dhe pritshmëritë e njerëzve. Kështu që njerëzit edhe një herë, fakti që është ulur inflacioni do thotë që kërkesa ka rënë, kështu që nuk është se ka probleme në furnizimin normal të popullsisë. Kështu nga kjo pikpamje nuk shoh që ka ndonjë ndryshim apo që mund të pritet në një zhvillim me rëndësi. 2 paketat financiare për punonjësit, për bizneset normalisht, por që kryesisht kanë qenë për punonjësit, sepse nuk është një injektim paraje tek bizneset, duhet ta theksojmë këtë, bëhet fjalë për pagë minimale. Kanë lënë shumë njerëz të pakënaqur, për shkak të informalitetit që ne përmendëm, për shkak të kodeve të gabuara në regjistrim, për shkak të datës kur është mbyllur puna e një ndërmarrje e një biznesi të caktuar. Megjithatë, flitet që do të ketë rreth majit edhe një paket të tretë. Çfarë do duhet të kishte qeveria ose zoti Rama më saktë parasysh në këtë paket të tretë? E para, a është e udhës që këto boshllëqe të krijuara që mund të jenë shumë familje, ne nuk mund të përllogarisim numër se sa që nuk kanë përfituar asgjë të plotësoheshin, të gjende një lloj instrumenti, të gjende një lloj mënyre, dhe së dyti, do duhej realisht të mendohet për një lloj ndihme ndryshe? Personalisht do kisha preferuar një qasje tjetër, sepse kjo ideja me paketa, me grupe, me ndarje, me kritere, mendoj që ka qenë krejtësisht jo efektive, domethënë e ka bërë edhe ndihmën që nga momenti i miratimit tani po shkojmë drejt muajit maj, kanë 2 muaj njerëzit që kanë pritur atë 100.000 lekë, 100 euro apo 400.000 lekë që rreziku ta marrin deri nga muaji qershor, kështu që mënyra e ndërhyrjes mendoj që ka qenë shumë e dobët në gjykimin tim. Për te pastaj kritere administrative, burokratike, etj, sorollateve që krijohen. Dhe për më tepër pastaj edhe prap ndarje biznesi i vogël, biznesi i madh që më zhdukur gjithnjë pa logjik, sepse të gjithë janë operatorë ekonomik edhe janë qytetar apo janë familjar. Personalisht do të kisha preferuar një qasje tjetër, e cila nuk kupton një çek për çdo familje, për gjithë qytetarët. Ne jemi qytetar formal, ne aplikojmë, ne paraqesim deklaratën tatimore në tatime, pra ne jemi qytetar të regjistruar dhe figurojmë në regjistrat e shtetit. Kështu që është krejt e mundur që të gjithë qytetarët e Shqipërisë t'i dihet adresa, vendi i banimit, vendi i punës e tjerë, dhe t'i dërgohet një çek pa gjithë këto lloje burokracira, pa këto lloje copa letre, bredhje në përzyrash etj, të cilat e bën krejtësisht jo efektive. Normalisht mendoj që kjo do të kishte qenë qasja më e mirë, sepse kjo nuk do të di a je formal, je informal. Edhe ai që është në informalitet, edhe ai ka të drejtë jetojë. Sigurisht. Edhe ata që kanë një punë pjesore, me kohë të pjesshme, edhe ata kanë të drejtë jetojnë. Por ata që janë artistët, fjala vjen, apo njerëzit e artit etj. Kështu që unë mendoj që me përjashtime, sigurisht që ka disa grupe shoqërore që janë me të ardhurat larta dhe ndoshta individ të tillë mund të përjashtohen, por pjesa tjetër e shoqërisë, dhe ne dim gjithë,
Në Shqipëri, në qoftë se 50% e njerëzve deklarojnë të ardhura deri më pak se 300.000 lekë të vjetra, do të thotë këto janë familje që jetojnë në varfëri. Kështu që këtyre familjeve mund të dërgohet çeku pa asnjë nga këto lloje, le të themi, detyrimesh administrative, dhe kjo do ta kishte bërë ndihmën efektive, të drejtë për drejtë menjëhershme, dhe unë mendoj që do të jepte një shtysë edhe ekonomisë. Dhe kjo jo vetëm thjesht si instrument social, por edhe si instrument i rritjes së ekonomisë. Për qarkullim, sepse do vlente për qarkullimin e lekut normalisht, për qarkullimin e paras. Në vendet e tjera po thuhet për shembull që në Amerikë apo në vendet e tjera po marrin më shumë para tani që janë në karantinë se sa mund të kenë marrë edhe kur kanë qenë punë, sepse mënyra se si shifin këto lloj ndërhyrjesh nuk ka vetëm thjesht qëllimin social, i cili padyshim që është thelbësor dhe shumë i rëndësishëm, por si qëllim social është vetëm thjesht mbijetesa, të japësh një pension minimal, tjetrit të rrinë në shtëpi, 160.000 lekë. Ndërsa i parë si një instrument i rimëkëmbjes së ekonomisë dhe i krijimit të një dinamike të re pozitive në ekonomi, kjo duhet parë pra si instrument një mbështetje shumë më të fortë dhe më të fuqishme. Profesor, do ketë një lloj, mendoni, gjykoni që pas kësaj situate do të ketë një lloj filtrimi, një lloj ndryshimi në mënyrën e të bërit biznes, jo vetëm në mënyrën e të bërit biznes në vendin tonë, por edhe në llojet e bizneseve që do të mund të jenë aktive në vendin tonë? Shko, Shqipëria fatkeqësisht vazhdon për gati 3 dekada që të ketë një strukturë ekonomike jo të përshtatshme, kështu që kemi qenë të paaft fatkeqësisht që të krijojmë një industri moderne, një industri të përdorimit të teknologjive, dhe unë mendoj që kjo duhet jetë normalisht dhe prioriteti absolut dhe thelbësor i qeverisë. Do të thotë duhet qeveria vetë me politikat e saj duhet të ndikojë për të modernizuar gjithë të lloj industri të prerje qepje që është industri fasoni, për ta shndërruar në një industri të vlerës lartë shtuar, dhe këto kanë nevojë për të mbështetur. Pra, kur them që këto janë industri problematike, nuk them që këto duhen mbyllur dhe duhet t'i hedhim matan, por këto duhen me politikat përshtatshme, me mbështetje të përshtatshme të shndërrohen, të transformohen në biznese reale. Së dyti, mendoj që duhet vetë biznesi të mendoj që koha e biznesit si zakonisht ka marrë fund. Biznesi duhet të mendoj që investimi në teknologji duhet të jetë thelbësor, duhet të jetë jashtëzakonisht i rëndësishëm në perspektivën e tyre. Në qoftë se situata të tilla do t'i vinë planetit ton, siç ka shumë gjasa në mënyrë të përhershme, atëherë ne duhet përgatitemi sot mirë për të qenë të sigurt nesër. Sot kanë qenë sigurt gjithë ato industri, fjala vjen, të cilat kanë patur një shkallë të lartë të automatizimit, të cilat kanë përdorur gjithësisht teknologjinë dhe ku përpasoj puna e individit, e njeriut, është shumë pjesore. Kështu që rregullat e distancimit social etj respektohen vetëm nga këto lloj industrish, jo nga industritë që ne kemi aktualisht në Shqipëri. Profesor, ishte kënaqësi që kisha në këtë lidhje të drejtë për drejtë në Byro Politike. Faleminderit. Faleminderit për bisedën, faleminderit edhe për sugjerimet, pse jo. Faleminderit. Isha me profesor Selami Xhepo në këtë lidhje të drejtë për drejtë, do të ndalemi në publicitet dhe rikthehemi sërish bashkë. Ime këtuar tashmë në studio, mjekja Daniela Teferici më është bashkuar në këtë momente në studio, është mjekje kardiologe, sikur se u thash edhe në nisje të këtij emisioni, ata që vuajnë nga problemet kardiake janë një nga kategoritë më të rrezikuara nga koronavirusi. Mirëmbrëma, doktoresha. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni në studio. Kënaqësi. Është gjithmonë e vlefshme që njerëzit që vuajnë nga sëmundje të ndryshme të kenë disa këshilla, sidomos në kushtet e frikës, në kushtet e stresit, në kushtet kur kemi një virus në qarkullim, por edhe në kushtet që janë mes 4 mureve. Normal, patjetër. Ta fillojmë nga kjo e fundit. Për një sëmurë kardiak që qëndron mes 4 mureve, sa e pashëndetshme është së pari? Unë do doja të bëja fillimisht një hyrje të shkurtër për kategorinë e personave, pra cilat janë ato sëmundje që ka një impakt negativ dhe që ka një ecuri më të keqe në rast se infektohen me COVID-19. Personat të cilët kanë sëmundje pulmonare, personat me hipertension, personat diabetik,
ata me sëmundje kardiovaskulare që mund t'jenë me insuficiencë kardiake apo me sëmundje të arterieve koronare dhe ato që kanë pasur aksidente cerebrovaskulare janë kategoritë e pacientëve që janë më të riskuar dhe që kanë një prognozë më të keqe, pra me një fund fatal, vdekshmëri më të lartë në rast se infektohen nga virusi në fjalë. Përsa i përket zemrës, është parë që kemi prekje të zemrës në 20-30% të personave të infektuar. Pra, sepse problemi kryesor e dim të gjithë që është insuficienca respiratore. Shumica e personave të cilët infektohen me COVID kanë probleme respiratore dhe vdesin nga insuficienca respiratore. Por, COVID-i nuk prek vetëm pulmonet. COVID-i futet nëpërmjet pulmoneve, futet nëpërmjet receptorëve të famshëm AC2 dhe përhapet në të gjithë organizmin, duke nxitur një reakcion inflamator, një proces inflamator. Ashtu në fakt që prek gjitha organet, enët e gjakut, shkakton tromboza, e thash trombozë si që njohim të gjithë, se mjekët e shpjegojnë pak ndryshe. Shkakton trombozë, mund të jetë trombozë venoze ose arteriale, pra sistemit venos apo arterial. Dhe në këtë prekje është parë pra që në 20-30% të rasteve është prekur zemra. Dhe nga këta që janë prekur, 50% kanë pasur, pra kanë përfunduar me vdekje. Pra, prekja e zemrës çon në një përfundim, ka një prognozë më të keqe. Çfarë shkakton ky virus në zemër? Janë disa hipoteza, pra si e dëmton muskulin e zemrës. Një hipotezë është që është dëmtimi direkt që ka virusi mbi miokardin dhe shkakton miokarditin. Nuk e shkakton vetëm COVID-19 miokarditi, e shkakton influenca, virusi, pra viruset istinës që ne Por e shkakton ata persona që vuajnë nga zemra? Jo. Edhe në një person të shëndetshëm? Problemi miokarditit, që unë e kam thënë dhe në emisionet të tjera, është fatal shpeshherë, sepse je mirë e bukur, gëzon shëndet të plotë dhe një prekje virale, një grip, që mund të them si që kalojnë çdo kush nga ne në stinën e dimrit, përfundon në insuficiencë kardiake. Pra, pas periudhës të gripit, shenjave të gripit, personi ka marrje fryme, e kupton që është keq, vjen për një kontroll, shtrohet në spital, se shpeshherë vin në situata të rënda, dhe shikohet që ka një dëmtim të funksionit kardiak, pra ulje të funksionit pompë të zemrës, dhe kur miokarditi është fulminant, pra përfundimi është fatal. Një miokardit mund të prek adoleshent, mund të prek një fëmijë, të cilët nuk vuajnë nga sëmundje kardiake, mund të prek dhe një adult i cili nuk ka pasur asnjë lloj problemi kardiak, por që është virusi direkt që dëmton muskulin e zemrës. Para 2-3 vjetësh ne patëm shumë të shtruar, të cilët u hospitalizuan ai virus gripi dhe dëmtim të zemrës, miokardit. Dobësim të muskulit zemrës. Do rikthehemi doktoresha të flasin bashkë, sepse duat lidhem në këto momente me New Yorkun, me profesor Sulejman Çelajin, shefi i repartit kardiologjisë në spitalin e St. Barnabas në Bronx të New Yorkut. Profesor, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Juli. Kënaqësi t'ju kemi sërish në këtë lidhje drejt për drejt këtu në ABC News. Kemi përcjell me shumë krenari edhe falenderimi që ju është bërë me billboardet në Times Square, ku vlerësoheni si doktori që keni shpëtuar me mira zemra. Regjia ndërkohë ma nxirr foton, nuk mund ta marr dot video, po foton e kam, ku profesori shqiptar Sulejman Çelaj falenderohet publikisht për punën e bërë me të sëmurët. Dhe ishte një krenari shumë e madhe. Po ma nxirni splitter, të lutem. Në nxirë splitter. Po, ky është edhe momenti në Times Square, ku doktor Çelaj falenderohet për mira zemrat e shpëtuara. Faleminderit doktor, faleminderit edhe prej nesh që jepni këtë kontribut kaq të mirë dhe vlerësoheni kaq shumë. Gjithmonë na bën krenar kur shohim shqiptarë që vlerësohen nëpër botë. Po, Juli, është vërtet që një pacient imi e bërë atë dhe është gjithmonë ndjenja shumë e mirë kur dikush vlerëson punën
dhe mundin që bën jo vetëm për ata, por edhe për pacientët tjerë. Natyrisht se ne nuk e bëjmë punën tonë përditshme që të marrim, gradohemi të marrim gradat ndryshme apo falënderime të tilla, bëjmë punën si mjek profesioniste dhe si kur gjithë kolegë tjerë anë mbanë botës, shpresoj dhe besoj. Profesor, si është situata aktualisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Po flitet për një rihapje shumë shpejt, po çfarë mund themi për shifrat aktualisht? Ka filluar fundi, nëse mund ta them kështu? Shpresojmë edhe besojmë, sidomos këto shpresa i bazojmë në faktet se po shohim shumë më pak pacient të ri në spital. Urgjencat janë shumë më të lira, nuk kemi tani 150-200 pacienta në urgjencë, ku zakonisht kishim 20-30 të intubuar dhe i trajtonim aty sepse nuk kishim edhe dhoma në intensive care unit. Tani jemi në shifrat normale, të zakonshme që shohim në urgjencë. Kemi mbyllur një pavion, besojmë që së shpejti edhe të dytin. Këto janë nga ato shtretrit në plus që kemi hapur, që kemi vende edhe për pacientët me COVID, që si që kam thënë më parë, në spitalin tonë kemi pasur një rritje të pacientëve deri në 40-50%. Kështu që është dashur të kemi pavionet të reja. Hapja besoj që do të bëhet shumë shpejt. Po, kjo hapje që do bëhet shumë shpejt, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ende nuk ka kaluar, le të themi, ajo faza e lartë, ose nuk ka mbaruar kapitulli i parë, le të themi, i kësaj pandemie. Sa e rrezikshme gjykohet të jetë? Si është opinioni? Si ndahet opinioni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Se di që ka patur shumë debat për këtë, të hapet apo mos të hapet jeta si normalisht? Debatet vazhdojnë të jenë të përditshme. Sidomos kanë filluar dhe ta politizojnë dhe doherë kur politika futet e mjekësi, atëherë shkakton edhe konfuzionin, falni ta rregulloj pak kamerën. Shkakton edhe konfuzione sepse jo gjithë politikanët janë edhe mjekë dhe kuptojnë jetën dhe se si puna si shkon në spitale. Pati një impakt shumë të madh, profesor, thonja Donald Trump pini disinfektues të pastroni mushkrit. Pati një onë të jashtëzakonshme, pavarësisht se e thash për të tallur, thash në mënyrë simbolike, por e thënë nga kreu i shtëpisë bardhë, shumë kush e mori seriozisht. Unë besoj që ai personalisht e ka keq kuptuar nga këshilltarët e tij rolin dhe punën e dezinfektantëve dhe si punojnë ato. Edhe për atë arsye tha edhe dikur u fut në një muhabet që nuk dilte dot ditën e parë dhe pastaj u mundua që ta arsyetonte me shaka dhe gjëra të tjera. Por shifet shumë qartë që e kishte shumë seriozisht atë ditë. Ditën e parë. Po, ditën e parë. Fatbarësisht nuk kemi pasur pacient që kanë ardhur në spitalin tonë, urgjencën tonë, që kanë pirë ato substancat të Lysol edhe ato tjera që i përmendi presidenti, por është një gjë shumë pozitive. Kështu që debatet ka edhe janë politizuar dhe afatet e hapjes po politizohen mes guvernit federal që është presidenti Washington DC edhe shtetëror, disa shtete kanë filluar të hapen, por gjithsesi unë besoj që duhet hapemi gradualisht dhe të jemi shumë vigjilentë edhe të gatshëm që të izolohemi sërish nëse shohim se numrat e të infektuara rriten sërish. Ndërkohë, kur vjen puna për vaksinën që presim të gjithë ose për të rejat e laboratorëve shkencor, pavarësisht se ka shumë të tillë në Francë, në Britaninë e Madhe, në Zvicër, në shumë vende të tjera, syt mbeten gjithmonë të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çfarë po bëhet aktualisht? Ka ndonjë të re lidhur me prodhimin e vaksinës? Di se janë disa qendra kërkimore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që punojnë për këtë. Po, t'ju them vërtetën, ne gjithë e dimë se mjekësia është humane dhe kërkon ndihmon njerëzit, po në njëjtën kohë është pjesë e biznesit. Gjitha kompanit janë shumë të interesuar që zhvillojnë dhe të kenë vaksinën sa më shpejt edhe lufta me të vërtetër se cila kompani do të jetë e para, sepse
me të vërtet do të fillon edhe të bën një pjesë të madhe tregu do të marrin dhe fitimet do të jenë enorme, kështu që është interesimi jo vetëm që pjesa e biznesit, por edhe që të shpëtojmë jetë edhe të krijojmë imunitet. Deri vitin e ardhshëm nuk besoj në fund vitit ardhshëm që do të kemi një vaksinë. Deri në fund vitit ardhshëm. Përveç nëse FDA edhe te i kalon ndonjë pengesë dhe shohim me të vërtetë që është shumë jo rrezikshme, safety, du të gjej fjalën për safety, por që është shumë e sigurt dhe nuk krijon dëme anësore. Ato janë shumë rëndësi që mos të dëmtojmë njerëzit që të vaksinohen. Por siç e kemi parë, siç po shohim tani me testimet e antibodies të imunoglobulinës G, shohim që shumë njerëz që kanë qenë komplet pas simptome kanë filluar që të kenë imunitet, që është shumë pozitive, që njerëzit po krijojnë imunitet. Sepse kishin dyshim shumë të madh se realisht krijoi apo jo imuniteti. Pastaj pikpyetja është afatgjat mund të jetë. Shumë e vërtet, shumica e imuniteteve që krijohen nga virozat zakonisht janë të përjetshme, por duhet kemi parasysh edhe mutacionet që i bën virusi, do shkakton një virulencë ndryshme, por edhe disa nga imunoglobulinët edhe ato ambesin dormante, do të thënë flejnë dhe harrojmë që të reaktivizohen ndërkohë. Kështu që është me të vërtet duhet të shohim sepse është një virus shumë i ri dhe nuk kemi shumë të dhëna se si do të vazhdojnë të ndikojnë njerëzit të shëndosh apo ata që janë me sëmundje kronike. Doktor, faleminderit për këtë lidhje këtu në ABC News, do të kemi mundësi të flasim sërish. Faleminderit profesor Sulejman Çelaj. Faleminderit natën e mirë. Kënaqësi. Ishte doktor Sulejman Çelaj nga New Yorku. Duke se po kryen imunitet, thot profesori gjë e mirë në fakt, sepse gjithmonë ka qenë pikpyetja e madhe, a do krijojnë imunitet ata që e kalojnë apo jo? Sepse këta paralelisht me kurimin bëjnë edhe studimet, e kanë këtë të mirë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ishte është ajo frika që mund të kanë mutacione të shpeshta, dhe duke patur mutacione të shpeshta, ky virus që mendohet që ka dalë nga laboratori, është duke pasur kaq mutacione, pra nuk lë dhe imunitet të përhershëm. Normal. Megjithatë, kjo pritet për të parë, do shohim me curin. Okej. Dua të rikthehemi bisedës për të sëmurët kardiak. Ishin të dëmtimi. Meqense është thënë që kush vuan nga zemra është më i rrezikuar dhe njerëzit e marrin në përgjithësi këtë. Cilat janë, ju më përmendët miokardin, më përmendët disa nga prekjet më të forta, le të themi, të zemrës. Megjithatë, cilat janë ata pacientë të cilët janë kuruar për një sëmundje të zemrës, ose mund të jenë operuar, ose mund të kenë vënë naza, nuk e di të gjitha, domethënë çfarë bëhet në zemër normalisht, të cilët nuk do ta kenë këtë anksin dhe këtë frikën, sepse mund të jenë si gjithë të tjerët momentalisht. Pikërisht, pra, unë do bëja një korrigjim të vogël, nuk është se kanë më prirje të infektohen, por ecuria, në qoftë se ato infektohen, ecuria është më e keqe. Por ka shumë pacientë të cilët kanë kaluar infarkt, të cilët janë stentuar, kanë vënë ato unazat, që kanë mbijetuar, janë infektuar me Covidin, disa pacientë, unë i kam dhe pacientë e mi, dhe kanë mbijetuar. Pra janë më të rrezikuar ata që nuk janë kuruar, prognoza është më e keqe. Pra, ato do kenë të njëjtin kujdes, si çka çdo kusht tjetër që mos preket nga Covidi. Sigurisht që mosha mesatare e të infektuarve ka qenë 80 vjeç. Pra ka që është mosha e tretë, le të themi, që është më tepër e infektuar. Dhe mosha e tretë gjithmonë ka sëmundje bashkëqyruse. Është rrallë që të gjesh një 80 vjeçar apo 80 vjeçar që nuk vuan me hipertension. Po thuaj se të gjithë vuajnë me hipertension. Prandaj dhe u mendua që po ne që kemi 46.8 mesatare në prekshmërisë në vend. Ne kemi më pak raste. Ato kanë nxjerrë me një numër më të madh rastesh. Prandaj u pa që hipertensioni ishte sëmundja e parë që u gjet te këto persona që vdiqën.
Dua të theksoj edhe diçka tjetër, me që më kujtove për moshën e re, obeziteti u pa që ishte një faktor risku për prognoz të keqe tek personat që prekeshin. Dhe obeziteti ndikonte tek personat e rinj. Mund të ishin persona me moshë më të repra, por në rast se ishin obez, kishin një ecuri... Bashkuarat Amerikës, për shembull, ky është problemi kishin një ecuri më të keqe. Ata që vuajnë nga obeziteti. Ndërkohë që tek personat të cilët vuajnë, pra e dim që këto persona vuajnë me sëmundje kardiovaskulare, infektimi nga virusi nxit prish atë balancin e oksigjenimit të indeve. Pra kërkesë ofert e prish atë balancën dhe në kushte të tilla, personat të tillë janë më... Më bëni gati doktor Dobi ndërkohë, po. Personat të tillë janë më të ndjeshëm, më delikat, do thoja, dhe i prishet ky ekuilibër. Dhe në një stuhi katekolaminash që mund të ndodhin në kushtet e infeksionit dhe prishja e kësaj balance, çon shpesh herë që në qoftë se një plak është në enën koronare, aty e qet, rupturohet, qahet dhe shkakton infarkt miokardi. Pra, janë disa raste të cilat janë votuar tashmë në revistat prestigjioze të kardiologjisë europiane, ku është parë që personi infektuar nga Covid-i, manifestimi i parë ka qenë infarkti akut i miokardit. Ka si infarkt akut miokardi. Dhe ndërkohë, stresi, që është pra frika. Tani, me qënë se në këto momente i smur apo i pas smur, stresin e kanë të gjithë për 100 arsye. Një pjesë e njerëzve kanë akoma shumë frikë nga koronavirusi, një pjesë kanë pjesë ekonomike që nuk i kanë në rregull dhe natyrisht kanë pas siguri dhe kanë një stres të jashtëzakonshëm, të ndenjurit brenda mungesa aktivitetit fizik gjithashtu është stres më vete. Stresin bizotron në këto kohë. Ata që vuajnë nga zemrat, çfarë duhet bëjnë kujdes? Çfarë mund të bëjnë në këto momente? Në kushtet e shtëpisë, çfarë mund të bëjnë? Ato do marrin në rregull medikamentet, u akuzuan disa medikamente që mund të shtonin, që janë shumë të rëndësishme për zemrën, që mund të shtonin prirjet për të smurur apo për të pasur një rit keqe të smundjes nga Covid-i. Nga medikamentet që përdoren për zemrën, për tensionin? Po flasim, familja e enalaprilit. Për shembull, meqense enalaprilin është një medikament që e njohin gjithë. Por nuk është e vërtetë. Prandaj u tha që këto medikamente nuk duhet të ndërpriten, sikurse aspirina. Për këta persona që vuajnë nga smundja kardiovaskulare, që janë të vërtetuar që vuajnë, nuk duhet të ndërpriten asë një mënyrë, sepse ndërprerja tyre ka quar në përkeqësim të vetë smundjes bazë, që është smundja kardiovaskulare. Ndërkohë, bashkëshortja e një personi i cili u identifikua me Covid dhe që bëri infarkt akut miokardit, u paraqit pas 6 orësh në spital, sepse nga frika e madhe, o mos jam infektuar dhe unë nga burri, bëri një smundje që quhet si sëmundje e stresit, që prek zemrën, kardiomiopatia Takotsubo. Do më thënë anksi ose goditja e stresit e momentit e jep, mund të japi goditja e zemrën? Stresi shumë të forta. Se stresi gjatë, okej, po edhe stresi i momentit. Stres i momentit shumë i fort u identifikua me dëmtim të muskulit të zemrës. Pra, me këtë kardiomiopatin... Ndaj stresi dhe frika shpesh herë kthehet në dëmtim primar sikurse dhe virusi. Sa i takon mungesës së fizike, di që të smurt nga zemra e kanë domosdoshmëri, qoftë edhe një shëtitje në ajër të pastër, është për gjithë e nevojshme, po sidomos ata që vuajnë nga smundja. Lëvizja është e domosdoshme, se është parë që infektimi nga Covid-i, pra dhe tek ato që mbijetojnë, dim shumë mirë një rast në Itali, i ri, 20 e ca vjeç, kishte dalë negativ pra pas shërimit nga Covid-i dhe bëri vdekje të papritur, sepse këto persona kanë një hiperkoagulabilitet të gjakut, piksje, pra prirje për piksje të gjakut që është tromboza. Këto persona priren të bëjnë tromboza arteriale ose venoze. Dhe prandaj, patjetër që duhet të lëvizin, si këto që kanë kaluar Covid-in, pra i kanë mbijetuar, ashtu dhe personat me smundje kardiovaskulare. Faleminderit, doktore Sha. Faleminderit që ishit studio, faleminderit edhe për këtë bisedë, ndërkohë që do të shkojmë në Francë në këto momente me doktor Erion Dobin në Besançon. Doktor, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Përshëndetje. Faleminderit që u rikthyet në ABC News. Faleminderit dhe ju me për ftesën. Çfarë ndodh aktualisht në Francë? Si ka ndryshuar situata?
Ose më saktë në cilën fazë jemi të pandemisë atje? Atëherë, prej disa javësh jemi në atë që quhet faza e tretë. Faza e tretë është faza ku të gjithë strukturat mjekësore, shëndetësore, të gjithë strukturat laboratorike janë në dispozicion të pacientëve, sepse është ajo që quhet faza e epidemisë së gjerë, ku çdo individ mund të jetë në përballje me infeksionin. Aktualisht kemi mbi 128.000 të prekur në Francë, dhe sigurisht që nuk është e njëjtë në të gjithë regionet, pra ka disa rajone që janë më pak të prekura se sa të tjera, dhe rreth 24.000 të vdekur. Për fat mirë, prej gati 4 ditësh kemi një rënje të rëndësishme të numrit të pacientëve të vdekjeve, të numrit të pacientëve që ndodhen në shërbimin intensiv, në reanimacion, dhe të numrit të pacientëve të konsideruar të shëruar. Është një fazë si thua pozitive në atë që quhet platoja e ndjekjes epidemiologjike. Për këtë arsye kryeministri francez mbas bashkëbisedimeve me strukturat përkatëse ka dalë, në mos gaboj, pardje në mbrëmje, ku ka deklaruar pikërisht atë që quhet faza e parë e lëshimit masave, 11 maj, ku do të ketë disa lëshime për popullsinë, pra do hiqet ky që quhet izolimi thuajse total për popullsinë e përgjithshme, sigurisht me disa rregulla strikte, siç është moshapja e restoranteve, strukturave ato janë të fundit. Nuk ka aktivitete sportive, sporti kolektiv, dhe gjithashtu nuk mund të zhvendosen më shumë se 100 kilometra në një zonë ajrore, pra lëvizjet në qytetet e ndryshme, sigurisht 100 kilometra për Francën, duke pasur parasysh mallësinë e saj, nuk janë gjë e madhe, 100 kilometra në Shqipëri mund të arrisim në qytete larg, por në Francë jemi brenda regjonit. Pra, si thua, në një qytet në një tjetër, dy qytetet kryesore të një regjoni, dhe një landi janë afërsisht ndërmjet 70 dhe 120 kilometra. Kështu që si thua, është një lëvizje e kufizuar, por që të lejoj njerëzve të dalin më. Doktor Dobi, pasi ka kaluar ajo frika e parë, ajo mbyllja e parë nga koronavirusi, a janë këti që përjetuam gjithë mos preknim asgjë, disinfektonim duart në çdo moment, të mbanim maskat në çdo moment, duket se më shumë vëmendja tani, përveç halleve tjera ekonomike, që nuk mund t'i diskutojmë bashkë, vëmendja vazhdon të jetë përqendruar, cila është mënyra që mos na kthehet prapë? A do të gjendet vaksina që të shpëtojmë mirë e mirë, dhe pikpyetje shumë të mëdha se çfarë do të ndodhi në Vjesht? A do të rikthehet apo jo sërish në Vjesht, gjithmonë në rast se zhduket plotësisht gjatë verës? Ta nisim nga metodat për të mbajtur situatën në kontroll. Një nga metodat është rapid test ose testi i shpejt, po punohet shumë, janë shumë laborator për ato testet që nxjerrin rezultatin në pak minuta. Çfarë bëhet në Francë lidhur me testimet? Është konsiderohet si metodë? Atëherë, përpara se të përgjigjem kësaj pyetje, është e vërtetë, ju thatë në Vjesht, por mund të jetë dhe më përpara. Varet të gjitha, do të varet nga mënyra e sjelljes së popullsisë në terren, pra do të thotë nëse ruhen ato kushte të cilat janë përcaktuar që në fillim ndoshta mund të kemi një ndjekje normale të epidemiologjisë. Dhe e dyta që doja të përmendja, sot isha në konsult gjatë gjithë ditës, është e jashtëzakonshme se si ka ndryshuar sjellja e njerëzve. Në gati 28 pacientë që kam parë sot në konsult normale, mbi 20 hynin në sallë në konsultimit dhe nuk e mbyllnin derën, pra dhe isha i detyruar të mbyllja derën e konsultës, për arsye sepse kanë këtë tendencë në mosprekje, sidomos në struktura spitalore. Pra, ka ndryshuar sjellja e njerëzve, janë të trembur, të jemi të vërtet, janë të trembur, edhe nuk e di se si ndoshta kjo lirësi do t'i lehtësoj më shumë ato simptoma psikologjike që është shumë e rëndësishme, dhe që të hynë ndoshta në atë ritmin e normalitetit. Për sa i përket testeve që ju përmendët, është absolutisht e vërtet. Janë dy lloje testesh, duke bërë si thua një diferencim, ndoshta ju e keni bërë në emisionin tuaj, atë që quhen testet PCR-s, ara testi kur pacienti është i infektuar, janë testet me ato që quhen të famshme tampon, që ndoshta gjithë personat i kanë ndjekur. Testi i shpejt
ka për qëllim diagnostikimin e personit kur është infektuar, sepse testi që merr deri në 6 orë ka për qëllim analizimin e gjenomikës së virusit, pra për të përcaktuar ndërse në strukturën nazofaringale ka strukturë virusi. Në 2 javët e fundit në Francë ka dalë një metodë akoma më komplekse, duke qenë se mendohet që pacientët që shtrohen në terapi intensive, mendohet që janë infektuar në një periudhë më të mëparshme, dhe testi në këto pacient ka pasur një rezultat që quhet fo negativ, pra negativ falso, për arsyeën e thjesht, specialistët, Instituti Louis Pasteur holli idenë që ndoshta duke qenë se periudha e inkubimit ka qenë më e madhe se 14 ditë, duke bërë testin nazofaringeal, ky mund të jetë negativ, sepse virusi ka zbritur në rrugët më të primarjes. Për këtë arsye personat janë në gjendje më të rëndë sepse i ka prekur mushkrit. Kështu që shpesh është kryer testi vetëm në të smurët e hospitalizuar në qendrat intensive, testi me lavazh bronkoalveoler për të pasur një material më të përqendruar, por sigurisht duhet bërë në kushte absolutisht nga specialistë, nga pneumologët dhe reanimatorët. Po këto testet e gjakut që merren në gish del për pak minuta, sa të garantuara janë? Ky është testi i parë dhe siç thatë ju janë testet e shpejta. Atëherë problemi mallor në Francë, por jo vetëm, është problemi i testeve serologjike. Kjo është shumë e rëndësishme sepse është vetëm një mënyrë që do të përcaktojë nëse do të kemi një imunitet kolektiv. Pra, siç është për hepatitin B, për HIV-in dhe për gjithë sëmundjet e tjera virale, për të përcaktuar nëse do të kemi ato që quhen antitrupat, IgG dhe IgM, të cilët janë të aftë të luftojnë kundër virusit. Fakti që virusi ka hyrë në organizëm dhe ka aktivizuar këtë sistem imunitar me antitrupat dhe testi do të jetë pozitiv, na lejon të mendojmë që ndoshta kemi një imunitet të grupit. Atëherë, përveç këtij testi që bëhet me analizë gjaku dhe që do të rritet në mënyrë të ndjeshme duke filluar nga 11 janari, së bashku me testet nazofaringale, duke llogaritur rreth 700.000 teste në javë. Pra Franca nga 228.000 do kalojë në 700.000 teste në javë për testet e tamponit, me qëllim që të diagnostikojë sa më shpejt individët dhe të izolojë për të pasur mundësi për hapja, e qartë. Dhe testi i dytë që është serologjik, problemi mallor është që sot në Francë ekzistojnë mbi 30 teste, sepse çdo laborator apo çdo strukturë shkencore, siç është dhe Spitali jon, ka një test që kryesisht janë të njëjtë, por që ndryshojnë nga njëri tjetri. Pse? Sepse përderisa nuk është përcaktuar ose licencuar një test që do të bëjë diagnostikimin e të gjithë pacientëve, sigurisht që ka teste të ndryshme, pavarësisht se testi jep të njëjtit rezultat. Dhe duhet bërë kujdes sepse testet e shpejta që bëhen me një analizë gjaku, sikur po matim gliceminë, teste që përfitohen brenda minutit, informacioni është për 5 minuta maksimumi, janë më pak të besueshëm. Megjithatë janë teste shumë të rëndësishme, sidomos në strukturat mjekësore. Për shembull, një pacient që vjen, përpara se të hyjë në një ekzaminim të rëndësishëm, mund t'i bëhet një test i tillë që të paktën të shmanget, si thua, infektimi i personelit apo i pacientëve të tjerë, dhe nëse testi është pozitiv, kryesisht bëhet një test konfirmimi nga mrapa me testin ELISA. Por të paktën në situacion... Pra jep një përqindje informacioni për gjendjen e pacientit. Absolutisht, se ka një rezultat falso negativ të rëndësishëm, por është një test edhe i pranueshëm dhe Akademia Nacionale e Mjekësisë në Paris e ka ulëmtuar si një nga testet rutinë që do të bëhet në 11 janari për personat në rrezik më të lartë të ekspozimit. Diçka që doja të thoja ndoshta nëse më lejoni, që është shumë e rëndësishme dhe që është e re në ditët e fundit, sigurisht është shumë e rezervuar sepse numri i pacientëve është i limituar. Kemi disa rezultate që janë bërë direkt në atë që quhet instituti joni INSERM, Institut Nacional de Santé et Recherche, ku kaloi një nga ditët e mia të konsultave në anën e kërkimeve shëndetësore. Jo, është strukturë që merret vetëm me anën shkencore, domethënë me anën e kërkimit shkencor, dhe një nga departamentet është departamenti i onkologjisë. Ne kemi pasur 54 të smur
me smundjen të konfirmuar me COVID-19 të diagnostikuar dhe sigurisht dhe me kancer. Dhe në këto 54 pacientë është bërë një analizë gjenomike dhe sidomos një analizë stimulimit limfocitar dhe 92% e tyre, pra rreth 51 pacient mos gaboj, të gjithë si thua shprehin limfocitet të. Pra do të thotë që ka një imunitet të qëndrueshëm dhe kjo është shumë e rëndësishme. Atëherë, ka dy pika të rëndësishme. Atëherë, që të na sqarosh pak më thjesht. Po më thua që kanë krijuar imunitet. Kanë imunitet kolektiv, që është shumë i rëndësishëm, që është persistent, sepse me testet të ndryshme që është bërë, është parë që numri i antikorpeve, që janë si thua ushtarët kryesor të luftës kundër virusit, janë gjithmonë aktiv dhe mbas infektimit, dhe kjo është shumë e mirë sepse do të thotë që imuniteti kolektiv mund të jetë diçka e qëndrueshme dhe është vetëm një mënyrë që do të na liroj nga gjithë këto masa dhe nga frika e një pandemie të dytë apo të tretë, sepse vetëm në atë moment kur pjesa më e madhe e popullsisë është përballuar me virusin, në atë moment sigurisht do të jetë një virus shumë më pak influent dhe shumë më pak i rëndësishëm nga ana infektive. Dobi, ka dobësim virusi në rezistencë, në impakt, në të gjitha, në sëmundshmëri, ka dobësim? Ka dobësim në momentin që virusi nuk gjen terrenin, pra nëse ka një imunitet kolektiv, nëse limfocitet dhe sistemi imunitar është i aftë të përballojë virusin dhe numri i personave të prekur është shumë i vogël dhe do të vinë në rënje, sepse sa më shumë të preken, aq më shumë do fitojnë imunitet kolektiv, do të thotë që në një moment të caktuar virusi nuk do të gjejë më terren transferimi, vektori, pra sigurisht që do të zbutet. Atëherë ka një risk të madh që ai mund të pësojë një mutacion, siç është virusi i gripit çdo vit, por do të ketë humbur, sepse edhe ky mutacion në pjesën më të madhe gjenomika e virusit do të jetë e njëjtë, pra edhe me këtë mutacion virulenca e virusit do shpresojmë të jetë më e dobët. Pra, absolutisht e mundur një kontroll i situatës. Megjithatë këto mbeten për të vërtetuar dhe e dyta që do doja ndoshta për të siguruar pak pacientët në onkologji, që është fusha ime direkt dhe ku merrem me to. Pacientët në onkologji në fillim është shumë e rëndësishme sepse pikërisht në emisionin tuaj kemi konfirmuar që në madje ka dhe në atë që quhet New England Journal of Medicine, që është një nga revistat përgjithësore mjekësore të onkologjisë, dhe jo vetëm, ku në fillim u mendua që risku i vdekjes pacientëve me onkologjik është i madh nëse infektohen. Por është parë në këto momente, në ditët e fundit, në studimet e fundit, sepse thash të dhënat ndryshojnë në çdo ditë, është parë që të smurët me kancer dihet që ka një aktivitet imunitar shumë të madh, sepse sistemi imunitar lufton. Është aktiv, po. Dhe është i detyruar të jetë aktiv sidomos në ato të smurë që trajtohen me imunoterapi në sidomos kancerin e mushkërisë, urogenital, ka shumë indikacione, por mos hyrë në detaj. Dhe këto 54 të smurë, në 80%, 75% e tyre, janë pacientë të trajtuar në këtë terren që kanë pasur shumë pak simptomat, themi drejtën prisni më shumë pacient onkologjik të prekur, por këto pacientë kanë kaluar kryesisht në një si thuash me një simptomatologji të lehtë ose të mesme dhe mendohet se është pikërisht ky sistem imunitar i aktivuar që mendohet që ka ndihmuar pacientët. Ka ndihmuar të luftojnë koronavirusin. Interesante kjo. Ose të përballojnë më mirë koronavirusin. Bëhet fjalë vetëm për një, atëherë ka disa kategori, sepse të smurët të cilët janë në ndikimin e kimioterapive citotoksike është më e vështirë sepse kanë imunosupresor ose siç janë disa medikamente siç është afinitori e verolimusi, që është një imunoregulator direkt. Në këtë rastin i kemi ndërprerë mjekimet fatkeqësisht për gjithë pacientët për gjetur alternativa tjera, sepse e dimë që përballja me virusin tek një pacient që do ketë një imunomodulator mund të rrisi riskun e infektimit, por sigurisht më shumë riskun e komplikacioneve. Pra, nuk është tek gjithë pacientët, por është një shenjë e mirë sepse do thotë që pacientët me një sistem imunitar aktiv
siç mund të jetë rasti një aktivizimi nga virusi, mund të përballojnë mirë virusin dhe që do të thotë që mund të kemi shpresa në të ardhmen. Me atë që dim limitizuara të gjithë këto informacione, sepse janë për të vërtetuar në ditët në Me atë që dim deri tani, kemi shpresë që nga viti i ardhshëm koronavirusi ose COVID-19 të shndrohet në një grip zakonshëm? Atëherë, unë uroj sepse do të flasim më gjithmonë. Jemi të lodhur, jemi pavarësisht se jemi në sot isha vërtet si thua në merak në thonjza për ditën nëse do të isha në orë për të isha korrekt me ju, sepse sigurisht orët janë të zgjatura dhe që jemi të lodhur. Pra duam për arsye, sidomos për pacientët, duam që të kalojmë te fazë, duam që ekonomia të rimërkëmbet. Mendoj që duke filluar Dobi, po të ndërpres fundi i vitit ndoshta nëse do të kemi këto rezultate që paraqita, pra me shenja të mira të imunitetit. Doktor Dobi, të ndërpres një përmirësim dhe nga fundi i vitit dhe duke filluar nga fillimi i vitit tjetër, mund të kemi një virologji shumë më pak të ndërpres vetëm një çast, sepse sapo ka ndruar jetë një tjetër pacient për fat keq në Shqipëri, një 71 vjeçar ka qenë në gjendje të rëndë prej një muaj me insuficiencë respiratore akute, ka ndruar jetë në spitalin Shefqet Ndroshi. Vetëm para pak është njoftimi i Ministrisë së Shëndetësisë me inicialet BS nga Shkodra, me pneumoni bilaterale, vuante nga smundje bashkëshoqëruese, diabeti, insuficiencë kardiake, hipertension, anemi kronike, nuk ka arritur dot të mbijetoj, pra shkon në 31 numri zyrtar që i viktimave nga koronavirusi në Shqipëri, në vendin tonë për fatkeq. Sigurisht fatkeqësisht, për si thua për të qetësuar ndoshta popullsinë, sepse gjithmonë këto lajme janë pak të vështira për të përballuar sidomos në këtë periudhë të vështirë. Duhet të themi që nëse është e vërtetë dhe i besoj absolutisht autoriteteve që kanë dhënë informacionin, të gjithë këto patologji që pacienti fatkeqësisht ka përsëritur, do të thotë që dhe ndoshta një grip stinor mund t'ia shkaktonte. Mund të jetë i aftë të kryej komplikacione të tilla me pneumopati dhe vdekje. Pra, do të thotë që në disa raste virusi shfaqet si pneumopati dhe që komplikacionet më mbrapa janë të favorizueshme nga shumë multipatologji që pacientët fjalë mund të kenë. Megjithatë, nuk duhet absolutisht ta zbejmë impaktin dhe rëndësinë që ka ky virus në sistemin shëndetësor, sepse kemi parë raste të jashtëzakonshme, jemi bërë ndoshta ekspertë gjithë mjekët, pavarësisht se jemi specialistë fushës, duke parë për shembull duke pasur parasysh se kemi akses në imazheri, në skaner, kemi pasur shumë skaner, është vërtet tipik forma fulminante që paraqit në pneumopatit bilaterale, pra shohim pjesa 80% e mushkërisë e zënë nga infiltrimi limfocitar, pra nga infeksioni i virusit, dhe kuptojmë shumë mirë pse pacientët arrisin atë stad ku nuk arrisin dot dhe të kenë një frymarrje normale. Pra, absolutisht është shumë më i rëndësishëm dhe më virulent dhe më i rënd në shenjat klinike si një grip i zakonshëm. Shpresojmë dhe urojmë që të ketë një evolucion të favorshëm për gjithë. Të shpresojmë të iki siç erdhi. Urojmë, megjithatë të shpresojmë. Them që do të bashkëjetojmë për disa muaj me virusin, sepse është e pamundur të bëjmë ndryshe. Doktor Dobi, faleminderit. Ju faleminderit dhe juve dhe uroj natë mirë dhe mirupafshim. Faleminderit. Isha me doktor Erion Dobin nga Franca. Do kalojmë një hapësirë të shkurtër publicitare. Do të kemë në studio profesor Fatmir Vejsiun. Do të kemë dhe një lidhje me gazetaren Mirela Shtëmbari në Londër. Mirë, më është bashkuar në studio profesor Fatmir Vejsiu, me cilin do të flasim pas pak për situatën e arsimit në vend. Përshëndetje, më mbrëma profesor, do të flasim pak më vonë bashkë, sepse do të kemi një lidhje drejt për drejt me gazetaren Mirela Shtëmbari në Londër, për shumë vite gazetare e BBC-s. Përshëndetje, zonja Shtëmbari. Mirë mbrëma, Juli. Mirë mbrëma, kënaqësi t'ju kemi në këtë lidhje të drejt për drejt. Çfarë po ndodh në Britaninë e Madhe? Si është situata? Shumë neglizhente në javët e para, e goditur fort pastaj në vijim.
Është vërtet, ashtu është. Situata aktualisht është ende serioze në Britani. E kemi arritur pikun, jemi në fazë, kemi arritur atë kurba nuk është në ngjitje, do të thotë është pozitive, por numri vdekjeve ka kaluar shifrën 20.000. Është shumë e vërtet, po, është shumë e vërtet sepse Britania filloi pak më lehtë të tjerët, se sa vendet e tjera, fillimisht jam e sigurt që ju keni dëgjuar për atë imunitetin e tufës, që u tha fillimisht, madje Johnson doli dhe tha që të gjithë do të jemi të përgatitur që do të na vdesin të afërmit tanë. Më vonë pastaj për njeri mori masat që nga 23 marsi Britania ka qenë në izolim total, në karantinë. Po pavarësisht kësaj numri i vdekjeve thash ka përcyer shifrën 20.000. Në fakt, fillimisht këshilltari shkencor i qeverisë tha se do të jemi me fat në qoftë se nuk e kalojmë shifrën 20.000. Jo se 20.000 është numri vogël, por që, domethënë, ky do të ishte synimi i tyre. Pra, shifra e sotme ishte shifër goxha e lartë që u dha 20.096 persona, sepse ka filluar numërimi i vdekje jo vetëm nëpër spitale, po edhe nëpër këto shtëpitë të moshuarve. Po, në shtëpitë të moshuarve. Aty ku në shumë vende të Europës perëndimore, sidomos vdekjet më të mëdha kanë qenë pikërisht në këto shtëpitë e të moshuarve. Dhe ishin ato që u numëruan në një farë mënyrë, se është fjalë e keqe ta thuash kështu pak më vonë. Po ndërkohë sa i takon masave në Britaninë e Madhe, ka filluar një lloj rihapje, çfarë po ndodh? Jo, nuk ka filluar rihapje. Përkundrazi, domethënë është theksuar dhe theksohet dita ditës që ende duhet të vazhdojmë të rrim në shtëpi, ende gjithçka është e mbyllur, shkollat janë të mbyllura, gjithçka është e pezulluar, sepse thonë që ky në fakt është momenti më kritik, sepse pavarësisht se ne kemi arritur në pikun dhe nuk po rritet, po domethënë është në sipërfaqe të sheshtë, rreziku më i madh është rikthimi. Se domethënë dhe pastaj rrezikojmë që të humbasim dhe këtu që kemi arritur deri tani, dhe në fakt Gjermania, që në fakt ka filluar dhe ka liruar disi, ka një lloj ringjallje të rasteve. Domethënë ky është rreziku më i madh tani. Puna më e madhe Juli është testimi. Siç u shpreh një nga organizata botërore e shëndetësisë në fillim, që ta luftosh këtë virus pa testim është si të luftosh zjarrin me sy mbyllur. Sepse, domethënë, e gjithë këto vendet që kanë qenë të suksesshme, që nga filluar që nga Korea e Jugut, e kanë filluar me testim, se kur ti bën testim. Po në Angli çfarë ndodh me testimet aktualisht? Kanë filluar testimet janë shumë të larta, domethënë qeveria në fakt premtoi që në fund të prillit do kishte 100.000 të testuar në ditë do bëheshin. Nuk e ka arritur të shifër, ka ende shifra shumë të larta, momentalisht testimi është në mas, ka filluar të bëhet në mas, por kryesisht është për punonjësit e shëndetësisë, domethënë mjekët, infermierët, këto që punojnë nëpër shtëpitë të moshuarve, po kështu sot doli njoftimi që të gjithë ata që janë mbi 65 vjeç dhe që kanë simptoma dhe familjet e tyre. Domethënë ky është qëllimi kryesor momentalisht është testimi. Ajo është vetëm rrugë për ta luftuar. Sigurisht vaksina, domethënë ne do jetojmë. Po, këtu dua të ndalem pak, sepse di që ka filluar Britania e Madhe aplikimin në njerëz, testimin në njerëz. Çfarë ndodh me vaksinën? Bëhet fjalë vetëm për atë të Oxfordit apo ka edhe të tjera? Okej, domethënë ne do jetojmë, domethënë gjithë bota mundet të jetojë lirë nga virusi në momentin që do kemi vaksinën. Përpjekjet e para kanë filluar në Oxford. Sarah Gilbert është një profesore në Oxford, me ekipin e saj kanë filluar intensivisht punën që në fillim të marsit. Dhe fillimisht ajo thanë që deri në shtator 80% domethënë ishte e sigurt që do ta kishte vaksinën. Filloi testimi në njerëz javën që shkoi, para një jave. 2 persona janë testuar javën që shkoi. Momentalisht ajo thotë që është shumë optimiste, por nuk e jep më atë shifrën 80% që e jepte më përpara. Thotë që do të jetë gati në shtator. Shumë interesant është fakti që do të jetë gati në shtator jo vetëm rezultati i vaksinës, por do punohet paralelisht. Domethënë janë vaksinuar njerëzit, ata persona, ndërkohë bëhet prodhimi i vaksinës në mënyrë që nëse kjo vaksinë është e suksesshme, në shtator ajo thotë do ketë 1 milion vaksina gati. Që do të thotë është siguria se rezultatet janë pozitive në atë përqindje derisa ka këtë lloj garancie për të vijuar prodhimin paralelisht apo jo? Po sepse nga që është 80%, ajo është shumë e bindur.
edhe nuk thot që nuk ka kohë të presin, dhe nuk është shumë e shtrenjtë për ta prodhuar këtë si vaksinë. Kështu që, domethënë, për të mos humbur kohë, sepse gjithë, domethënë, vaksina është provë edhe dështim. Kjo është kjo punë. Janë disa ekipe. Këtu në fakt nuk është vetëm Sara Gilbert. Sara Gilbert ka filluar javën që shkoi, thash, janë 800 persona janë përzgjedhur. Janë ndarë në 2 grupe. Njëri grup 400 vetave ju është dhënë vaksina që po provohet kundër koronavirusit, ndërsa grupi tjetër ju është dhënë një vaksinë pa e ditur ata, vaksina e meningjitit. Edhe domethënë do shohin pasi se si do reagojnë të dyja grupet dhe do shohin ndryshimin. Po ata persona nuk e dinë që është dhënë vaksina e meningjitit. Tash një grup tjetër që është vaksina e meningjitit, se zakonisht është folur për atë tuberkulozit që mund të jetë më efikase, atë meningjitit se kështu dëgjuar. Meningjitit nuk është dhënë që do t'i bëj gjë atyre, është thjesht domethënë provë për të parë këta, nëse ato nuk reagojnë dhe kush do reagojë. Ajo tuberkulozit është e vërtetë dhe nuk ka në bazë të statistikave del që mund të jetë efikase, por nuk ka provë shkencore, sepse janë të ndryshme virusi i saj. Domethënë bakteriet të hyjnë në familje krejtësisht të ndryshme. Është një tjetër ekip përveç ekipit të Oxfordit. Këta janë më të përparuarit, këta janë ata që thonë që do ta kenë gati në shtator. Një ekip tjetër që është nga Instituti Mbretëror këtu në Londër, ata do fillojnë testimet në njerëz në qershor. Janë vullnetar, Mirela, janë vullnetar këta njerëzit që shkojnë testohen? Ofrojnë vetë? I kanë përzgjedhur, jo, i kanë përzgjedhur vetë, sepse e dëgjova me shumë vëmendje atë profesoreshën edhe e para punës njerë janë përzgjedhur persona që punojnë për sistemin shëndetësor, ata që janë më të ekspozuar. E kupton sepse kur bën provën për punën e virusit, ata duhet të jenë të ekspozuar në frontin e parë. Pra janë marrë nga shërbimi shëndetësor, mosha shumë e rëndësishme nga 19 deri në 55. Këta janë personat që fillimisht, domethënë jo mbi 55, pastaj gradualisht kur shohin nëse vaksina është e suksesshme, do fillojnë efikase pastaj do pavarësisht se ne na duhet, por ata nuk mund ta bëjnë që në fillim, sepse duhen të shohin se si reagon organizmi. Ka numër po, Mirela, ka numër shumë të madh viktimash në këto shtëpitë e pleqshve, shtëpitë të moshuarve ose azilet, se ne azile pleqshe kemi quajtur. Kanë filluar shumë në shumë, domethënë prandaj është rritur numri shumë, sepse është përfshirë në këto numrin sot, për shembull, deri dje, numri i vdekjeve ishte numri i vdekjeve të atyre që vdisnin nëpër spitale. Sot është numri atyre që janë nëpër shtëpitë e pleqshve. Ky është problemi kryesor dhe kjo është pyetja që shtrohet, që pse nuk ka filluar testimi më herët në shtëpitë e pleqshve. Se po të kishte filluar një smur apo 2 smur, ato do ishin izoluar edhe do ishte evituar kjo vdekje në mas. Pati një lloj çedimi sistemi shëndetësor në Britaninë e Madhe me këtë situatë? Shiko, nuk pati, sepse këtu, domethënë, masat e ndërmarra pavarësisht se në fillim ishin pak të relaksuar, pastaj domethënë u futën me shumë intensitet, edhe në fakt jo. Shërbimi mjekësor këtu nuk pati suparngarkesë. U ndërtua në pak spitale, është ndërtuar një spital madhështor në një nga këto qendrat më të ndata të ekspozitës së Excelit në Londër. Vetëm 5 shtretër janë përdorur apo s'janë përdorur aty. Madje, kjo është e sigurt që, domethënë, sistemi shëndetësor nuk është i ngarkuar, sepse dje ka filluar thirrja që bëhet pacientëve, se ka pasur një rënje shumë të madhe të pacientëve, për shembull, ka pasur vdekje të personave nga zemra, nga kanceri, sepse çfarë ka ndodhur? Njerëzit smura po kanë frikë shkojnë në spital. Apo është kudo kjo? Edhe, domethënë, dje ka filluar dhe është bërë thirrja dhe është bërë, domethënë, është thonë që shiko, nuk ka, ne kemi, domethënë, pavionet e kancerit apo të zemrës, i kemi komplet izoluara, madje dje edhe ato pavione kanceri apo të smundjeve tjera apo operacionet që më përpara ishin anulluar apo shtyr për shkak të frikës se mund të kishte një numër të jashtëzakonshëm, jo, gjithçka. Pra një gjë është e sigurt që sistemi shëndetësor britanik nuk është se është ka arritur pikën që nuk ka, përkundrazi e ka përballuar me shumë sukses. Zësh Shtumbari, faleminderit. Faleminderit për këtë lidhje, faleminderit edhe për gjithë informacionin. Kënaqësia ime ishte, Juli. Kënaqësi. Faleminderit juve. Ishte Mirela Shtumbari, gazetare, për shumë vite ka punuar gazetare në BBC, direkt nga Londra. Kjo është situata, ndërkohë se kurse u thash edhe nisjet të këtij emisioni, në pjesën e fundit do të flasim për arsimin në Shqipëri. Çfarë po ndodh, mësim online, për rreth 3 javë maturantët do të mund shkojnë në shkollë dhe pastaj të japin edhe provimet. Zoti Fatmir Vejsiu, ekspert për arsimin, është me mua në studio. Përshëndetje edhe një herë, profesor.
Ne ka marrë pjesën më të madhe të kohës çështja e shendetit normalisht. Arsimi është lënë fund jo për nga rëndësia e pakët. Po, është situata e sëmundjes është ajo që prevalon normalisht. Edhe arsimi përbën pjesën më delikate të momentit. Profesor, kur u dha vendimi ditën e djeshme nga Ministri e Arsimit që do të anullohen provimet për klasat e 5-ta, klasat e 9-ta, do të rikthehen maturantët vetëm në shkollën auditor dhe më pas do t'i nënshtrohen edhe provimeve, ne dim sepse kemi qenë gjithë fëmijë, kemi qenë gjithë të rinj dhe kemi qenë në përshkolla që ajo shkëputja qoftë edhe për pushimet është një çorientimi i jashtëzakonshëm për t'u rikthyer dhe për t'u rifutur në atë përqendrimin në linjën korrekte të përthirrjes së mësimeve. Çfarë do të ndodhë me maturantët shqiptarë në këtë situatë? Maturantët janë pjesa më e ndjeshme e situatës. Ato të cilët do përballen me disa kërkesa të reja për të shkuar për të marrë një drejtim të ri, të fokusohen në drejtimin e vet. Veçoj vetë maturantët sepse pjesa tjetër ka mundësi rikuperimi në vitin e ardhshëm shkollor. Qofse Ministria e Arsimit dhe organet kompetente në këtë periudhë u ndodhen të befasuar, si kushdo që të ishte, sepse ishte një epidemi që ra nuk e dinte njeri, pra ra befasishëm, dhe masat s'ishin marrë shumë mirë, gabimet në këtë periudha edhe bëhen, por rifillimi i shkollës në shtator dhe mos realizimi i objektivave që ka arsimi është ndëshkuese ose vlerësuese për organet kompetente. Sepse kemi gjithë të kohë për të përgatitur të gjithë infrastrukturën, të gjithë kurikulën, të gjithë përgatitjen e mësuesve për të përballuar kërkesat e vitit të ardhshëm, që ka të bëjë me objektivat që ka një vit i mëpasëm, por dhe realizimi i këtyre objektivave që lam përgjys më pak se përgjys. Sepse ju thatë që ka një ndërprerje dhe ajo influencon negativisht tek ecuria e nxënësve. Ne kemi pas më shumë se një. Ndërprerje mora gjithë Shqipërinë, sepse në fakt kemi pas tërmetin, kemi pas vitin e ri, u bë dhe kjo shumë e gjatë, dhe është shumë... U s'kam qenë shumë optimist për hapin e shkollave, mëse ndjekin qika dhe ecurin e kësaj situate dhe në botë, kryesisht në Itali. Nuk është e thënë që ka shumë të vdekur, rëndësi ka që ka të infektuar. Pra këtë ne ka të infektuar. Dhe kjo është me progresion geometrik. Pra, mjekët thonë me funksion eksponencial, dhe që rritet shumë shpejt, me rritjen e pakët të ditëve, të numrit, rritet shumë numrit të infektuarve. Pra, kemi të bëjmë me një agresivitet të këti virusi, për përdorsh ato e martesat dhe logjikën e mjekëve. Por, këtë vere edhe, si pëndodhë situata në Angli që sa po biseduam, por në Amerikë që është shumë keq, që si shte kështu, në Itali, po. Dhe mbyllja, bën punën e vetë pozitive. Pra, funksioni, kurba e këti funksioni, varet nëse do jetë zbritse dhe do i shkojnë në zero në qoftë se masat do vazhdojnë të meren. Në qoftë se masat ne do lëshojemi, sepse me datën 4 maj do fillojmë të dalim, do bëjmë këte, do bëjmë atë, pra do hapim shkollat. Kam filluar që tani dalin. Pra, do hapim dhe shkollat, dhe shkolla është, e para punë që është mbyllë të kënerë, ka qenë shkollat. Dhe u bë mirë që u mbyllën shkollët, sepse për mjedisit që kanë ambjendet tona, dhe klasa me shumë zonës dhe me dimensione jo shumë të mëdhaja, përgjithsisht janë 8 me 5, klasiket, dhe vënë rreth 20 metra katror, 20 vetët, dhe vënë 1 metra katror për njëri i bie, shumë një është një popullim i madh i klasave. Dhe kjo bëri punën e mirë që e frenoi disi infeksionin. Do duhet ishte anulluar fare ky vit? Në qykoni dhe të ripërsërit e vitit tjetër? Jo, unë s'jam për këtë, sepse është penalizimi madh që i bëhet nxënësve. Por nxënësit është jashtëzakonisht rënd normalisht. Por e ndava në 2 pjesë, pjesën e parë të atyre që hikin nga sistemi i arsimit paramësuestar, që janë më të dëmturit, maturantët, pjesën tjetër që mbetet dhe ka mundësi rikuperimi. Vetëm se do shumë profesionalizëm. Pra, nuk mund të bëjt dot. Unë lëgjova sot në Itali që e ka një task force për zhvillimin e arsimit.
edhe aty mori intervistë një mësuese kandidate për çmimin Nobel në mësimdhënie, mësuese matematike ishte. Ama se këto task force-at e ne pastaj... Jo, po kjo ishte mësuese nga shkolla. Pra, e kuptoj, po aktivizohen njerëz... Ka një pikpyetje shumë të madhe për profesionistët që vjen. Unë mund t'jem në ministri, po si jam i Zotit përballoj gjithë situatët të fantazoj. Pra, duhet një bashkëpunim më i madh. Edhe kjo vjen nga poshtë lart. Kuptohet dhe drejtohet nga drejtuesit titullarët e ministrisë, por mendimi i njerëzve në bazë duhet jetë është domosdoshëm. Sepse çdo kush ka mendimin e vet dhe ka një shprehje nga jugu, një mendje, i çmendje, shumë mendje, një mendje. Thonë nga Gjoro Kastra. Pra, një njeri s'mund ta bëjë dot këtë situatë kaq të vështirë. Pra, duhen shumë njerëz. Një institucion nuk e bën dot, duhen shumë njerëz që të merren në këtë problem për të zgjidhur problemin e kësaj pjesës më të madhe të nxënësve që do mbesin. Sa i vlefshëm është ky mësimi online, profesor? Sa mund të përfisë një fëmijë? Mësimi online, unë po t'jap një argument, nuk janë gjithë i lloj, ëh? Po t'jap një argument që është shumë bindës për këto, që ishte fiktiv. Pra, u tha që janë bërë 1.200.000 minuta mësim, është bërë kështu, është bërë ashtu. Në fund fare, u tha që maturantëve nuk do t'i jepet në provim pjesët që zhvilluar online. Përse? Sepse s'ka qenë efektiv mësimi. Ja, kuptoj. Kuptohet, unë s'mund të fajsoj dot titullarin e ministrisë. Sepse ishte situatë e pa imagjinume. Pra, unë kam 50 vjetë në arsim, dhe s'më nga ndodhë njëherë një situatë se natyre. Këto të janë më të rikë, akoma edhe më keqë sa unë. Ne kemi parë, jo, borë, jo, shi. Ka një pikpyetje shumë të madhe dhe si do hynë maturantët në këto provime, sepse dihet që zakonisht funksionojnë ato kurset, janë dhe të vështira. Me sa dëgjova sot, matura është, po përdor këtë termin, s'kam në një më të bukur, më të mirë, më të shkon, po banalizohet. Se të thuash, të thot titullari i ministrisë, i arsimit paramshtar, të thot që neve të përpiqemi të ngrejmë notën në nxënësit, testet do të jenë shumë të lehta. Po çfarë kuptimi ka pastaj? Do të jenë shumë të lehta dhe do favorizojmë nxënësin, kuptohet që do ketë, ajo tha ministri që do ketë rregull do të merr dorën në celular, po nëse ti kemi alternativë vetëm, mundësia për të fituar në bingo është e madhe, në të lloj bingosh. Pra, edhe komunikimi do jetë aq, edhe kjo indulgjenca që ekziston për njerëzit, ose që na ka kaluar në këtë situatë kaq të vështirë dhe atë kalojnë, dhe mënyra fiksimi i datës së dështar zgjedhjeve të provimit, për mua është... Për ata zgjedhje është se duhet shohim për të ardhmen që do bëjnë? Për mua është gabim. Është gabim. Le të thonin që do mblidhen 3 javë nxënësit dhe më pas të vendosesh si është situata. Unë sot dëgjova një lajm, inshallah qoftë fake news, që në botë do ketë 1 miliard të infektuar nga koronavirusi. Sot janë 3 milion. Pra, do rritet 330 herë. Asgjë nuk është... 330 herë. Nuk është e qartë asgjë për këtë virus. Edhe mjekët dhe shkencëtarët nuk kanë asgjë qartë. Jepesh nga një stacion shumë prestigjos. E kuptoj, por nuk... Pra, jep dhe me titra të disa herë të përsëritura. 3 miliard, dhe 1 miliard, 300 herë më shumë se sa janë sot. Pra, sikur ka ne 10 herë më shumë se sa janë sot. Sigur 20 herë më shumë se janë sot, shkon numri shumë i madh, dhe s'kemi mundësi të përballojmë as në spitale, as në shkolla, kështu që duhet pas situata si të shkoj. Jam dakord me këtë, mbylljen e vitit shkollor për të tjerët, përveç klasës të fundit, dhe tentativa për të filluar mësimin me maturantët. Nuk e dim se si do bëhet mësimi, kush do bëjë mësim, sa orë mësim, sa do zgjasë ora mësimit, sa orë mësim do jetë në shkollë. Nuk e dim se si do lëvizi mësuesi që e ka shtëpinë në kombinat dhe do shkoj është mësues tek Baramcuri. Nuk e dim se si do pajisin nxënësit dhe mësuesit me maska që janë pa kosto. Janë probleme që janë elemente të vogla, por që kur ti thuash që do bëhet një veprim, duhet domosdoshmërisht ti kesh marrë gjitha masat. Profesor, po thuaj që pak ka pak ky mësimi online duhet të fillojë të perfeksionohet? Është pak e vështirë domos për moshën e vogla. Ka dhe në vendin tonë, madje në shkollën ku unë punoj, bëhet mësimi në mënyrë shembullore, shkolla e vogël, por kanë komoditet. Fëmijët janë në familje
që kanë problem me internetin dhe këto pajisjet elektronike. Çfarë mund të thuash nëpër fshatra? Mësuesit janë të përgatitur për të përdorur Zoomin ose të tjera programe dhe mësimi zhvillohet normalisht. E di çfarë më shkruante një mësuese? Nuk ka më lek të paguaj internet, sepse më duhet që ndroj 4 orë. Nëse numërojmë minutat që nxënësi nxirret në video duke lexuar historinë ose leximin, mos i quaj minuta ato. Minuta unë e llogaris me sa ka vlet ky mësim. Pra, e argumentova me shembullin që në përmjet të maturës nuk të përfshihet lëndë të zhvilluar në gjatë kohës me sistemin online. Përse? Se janë efektive. Sepse ka një nonsens shumë të madh. Programet tona, kurrikula jonë është cënuar kohët e fundit, nga kjo reforma që u bë, dhe po flas për matematikën, po edhe të tjerat kështu janë, është degraduar. Dhe në matematikë nxënësi gjimnazit bën vetëm në vitin e 3. Dhe në vitin e fundit, pra, në vitin e fundit i ra kjo mëndzyrë. Dhe i s'bën dot as vargjet, as derivatin, as integralin, as probabilitetin, as shumë gjëra. Shkputet zinxhirin? Dhe dëshkoj, nuk putet. Aty mbaron dhe pjesën tjetër nuk e njeh fare, se i kputur është kur ke hallka që duhet t'i njihësh, kurse ky ka ardhur deri në far niveli, ai sa di, sipas programit, vitit parë, vitit dytë dhe gjysmën e vitit tretë, dhe pastaj ka ndërprer fare. Nuk quhet, sepse edhe tezat e tillë që çdo ketë pyetje nga derivati, nga integrali, nga vargjet, nga probabiliteti dhe probabiliteti pjesa formuese. Pra, do shkoj në shkollën e lartë, po them në inxhinieri, një nxënës që e kalon fizikën për gjys, matematikën për gjys, kimin për gjys. Të tonë lënë bazë të inxhinierit. Do shkojnë dhe për mjekësi? Do shkojnë mjekësi, do japi biologjinë, kimin organike, inorganike, shumë e radhë, e ka të pamundur të përballoj kërkesat e atëherë. Unë kam shprehur diku një mendim, që viti shkollor ka një fillim, por mbarimi nuk është ky qershori. Mbarimi është edhe me ligj, edhe me instat, statistikët i merren në shtator për vitin shkollor 2019-2020. Pra viti shkollor mbaron në shtator kur fillon viti pasardhës. Është koha që jepin për riprovimet, edhe ai ka të drejtë të shkojnë në fakultet. Përse duhesh nxitu që të nxënësit të bëjmë provimet në këtë situatë kaq të rëndë mjekësore që jemi? Le të shtyeshe, pa fat. Shkollat e larta mund ta shtyjnë, si të shtyjmë shkollat, si u ndërprer shkolla. Nesër merret vendimi për universitetet se çfarë do bëhet. Unë kam qenë çik kritik ndaj universitetit sepse nuk po shoh në pronësim për kriteret e thithjes së nxënësve. Si do e marrin nxënësit tash ai? Për marrë një shembull, kemi dy maturant, një të vjetër ka aplikuar me A1 dhe një me A1. Ai ka bërë vitin e kaluar matematikë, fizikë, kimi, biologji të gjitha, por nuk fitoi për pak pikë. Po. Ose s'ka konkuruar për Jo, nuk fitoi për pak pikë dhe ka vendosur të shkojnë në mjekësi. Si mjet një nxënës që s'ka bërë as matematikë, as fizikë, as kimi, as biologji, sepse kështu erdhi koha, s'është fajti. Po. Por do i vetë 10 sepse i është premtuar që do i ngrihet nota, nuk do i ulet nota. Dhe ky del fitues dhe ky del fitues. Fitues ka ai që din më shumë, jo që ka letët më të bukura. Për mua. Pra më shumë di ai që ka bërë vjet. Pra duhet të ketë kritere për këto universiteti. Mora mjekësinë sepse aty është më ashpër lufta e kandidatëve për të fituar. Po për sistemin fillor, profesor, se prandaj doja të pyesja. Meqense po thuhet shumë që mënyra jone jetesës do të ndryshojë pas kësaj pandemie, duhet vazhdojmë të jetojmë të distancuar, madje edhe në biznesën, shumë në aspekte tjera duhet të ndërhyjë teknologjia. Nuk e mendoj që do të heq nga xhepi maskën. Nuk e mendoj. Pikërisht, nuk mund pretendojmë që një fëmijë 7 vjeç të rri me maskë dhe me doreza, apo mos kruaj humbur, miru bë që u ndërpre. Apo mos preki shokun. Miru bë që u ndërpre. Duhet të fillojmë të mendojmë seriozisht për një sistem ndryshe? Ja, ky është vetëm sistem, sepse edhe sistemet perëndimore që e kanë zhvilluar shumë teknologjinë dhe mundësinë për ta organizuar mësimin online, e quajnë si një vit jo të mirë, jo cilësor të mësuarit online. Se po t'ishte kështu, shtetet investojnë goxha para për shkollën, për ndërtesën, pagat, pajisjen, laboratoret e tjerë.
Atëherë i thoshin kështu, rrin në shtëpi, unë po të bëj mësim online, edhe merr klasën dhe shkon bëu. Por nxënësi ka nevojë, është pjesa sociale, po është pjesa laboratorike, që se realizon dot, pjesa laboratorike, po është edhe komunikimi tet-a-tet mësuesi me nxënësin. Sa do që të mendohet mësuesi, po se pat në klasë, i rrike koka, ta ngrejt, ta ulit, ta ndëshkoj për atë që s'bën, ta ndëshkoj në kuptimin që t'i vej notën që meriton? Jo, është pjesë edukimit dhe ndëshkimi në shkollë. Aman, në qoftë se ne përfundojmë vitin shkollor duke thënë që përvime maturës do jenë shumë më të lehta, nuk do e riqet kjo dhe nxënësi do favorizohet për të marrë notë më të mira. S'ka kuptim. Kjo për mua është në nonsens. Profesor, ishte kënaqësi që kishte në studio, ju falenderoj, ju mora në këtë orë të vonë, po jemi në kushte pandemie, duhet të respektojmë gjitha rregullat. Faleminderit profesor Vesiu. Faleminderit për ftesën. Faleminderit, isha me profesor Fatmir Vesiu dhe kjo ishte byroja për sot. Mirupafshim.